Përshëndetje miqë, jemi live në Balkan Update në ABC News. Unë jam Linda Karadaku. Do ta fillojmë sot Balkan Update me disa lajme më të fundit dhe ndërkohë do të lidhemi me Nureddin Ibishin, ekspert i sigurisë në Prishtinë, për të diskutuar zhvillimet më të fundit. Zoti Ibishi, përshëndetje. Faleminderit shumë që jeni me ne sot. Faleminderit Linda. Respekt, më të mira. Faleminderit. Unë në fakt do doja që të fillojmë të diskutojmë vizitën e Zotit Cameron sot në Prishtinë. Do doja që të ritheksoja që mesazhi kryesor që ka dhënë presidenti Osmani në takimin me ministrin e jashtëm britanik është pikërisht nevoja që Kosova të antarësohet në NATO dhe duke filluar sigurisht këtë me partneritetin për paqe. Besoj që kjo është një nevojë dhe një kërkesë e deklaruar nga presidenti Osmani, po jo thjesht e presidentes, është një kërkesë e politikës në Kosovë, por edhe qytetarëve të saj. Sa e rëndësishme është në këto situata të trazuara, qoftë në Evropë, qoftë edhe në nivel global? Roli i Britanisë së Madhe apo Mbretërisë së Bashkuar ka qenë krucial për lirinë e Kosovës, por njëkohësisht edhe për shëndetimin e tani për sigurinë. Mendoj që deklaratat apo qëndrimi, vizita e tij në Kosovë zgjoi interesim të madh në rajon, po edhe reagimin e ministrit të jashtëm Dasi, që cili tha se është e papranuar për deklaratë e tij. Pra gjithandej mendoj se kjo vizitë ka domethënie të madhe në fushën e sigurisë, në aspekti se ai mbështeti pra integrimin e forcës sigurisë si forcë armatosur në NATO, duke paralajmëruar mësinë e fazës së parë apo preliminare të partneritetit, po që është shumë e rëndësishme. Mirë, por ne do të kemë parasysh që jemi akoma në sankcione të Bashkimit Evropian, edhe këtë duhet të kjo që situatë duhet të tekalohet. Mendoj që pak po i kushtohet kujdes kësaj, para se realisht të vijë në rend edhe çështja e kësaj faze të partneritetit për paqe të FSK-s. E kuptoj. Zoti Ibishi, sekretari i jashtëm britanik ka bërë disa deklarata të forta sot në Prishtinë, për të cilat edhe ka pasur reagim nga ministri i jashtëm në detyrë i Serbisë Ivica Dačić, veçanërisht ajo që ka të bëjë me ndihmën për Kosovën, për antarësimin në organizata ndërkombëtare në Kombet e Bashkuara, që do të ishte pasaj një përmbyllje e të gjithë procesit të njohjes së shtetësisë së Kosovës. Unë do doja në fakt që ta dëgjojmë për pak diçka, një pjesë të shkurtër të shkëputur nga ajo që ka thënë David Cameron sot në Prishtinë dhe ta diskutojmë bashkë. Ju lutem qëndroni në linjë. Një nga gjërat që kam dëgjuar se është kaq e rëndësishme, është rëndësia e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor në përgjithësi. Kjo është diçka në të cilën Britania po investon me 45 milion pound këtë vit. Kjo është diçka në të cilën Britania po investon me 45 milion pound këtë vit. Është diçka shumë e rëndësishme për interesin ton kombëtar dhe unë mendoj se diskutimet që kemi pasur për shtate në një model më të gjerë, që është si të shohim sot në lajme. Ne jetojmë në një bot me pasigurit madhe, pa qëndrueshmëri të madhe, një bot me konflikte të mëdha dhe është koha, kur vende si Britania duhet t'i mbështesin miqtan, të punojnë ngushtë në aleancat tona të rëndësishme. Zoti Ibishi, është shumë i qartë David Cameron në atë që kërkon. Pra, stabiliteti në Kosovë që është njëkohësisht edhe stabilitet në rajon. Një investim i madh parash nga Britania e Madhe për Ballkanin Perëndimor. Ndërkohë që mbështet qartë dhe hapur dhe e thënë, si më thon, e zeza në të bardhë që Britania do të mbështes antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Dhe kjo sigurisht e pasohet me një reagim të ashpër nga Dačić. Në një moment të tillë, duket sigur nga Prishtina, sekretari i jashtëm britanik po i jepte një mesazh edhe vetë Beogradit. A patët dhe ju këtë përshtypje? Po, gjithsesi, mendoj që kjo që është më rëndësishme është misia që përmend partneriteti, që në kupton antarësimin e Kosovës apo forcës sigurisë në NATO, po edhe sektorëve tjerë sigurisë në organizatat rajonale, europiane dhe edhe ndërkombëtare, por edhe ajo edhe mbështetja financiare. Diçka që duhet veçuar është që kontingenti pra i Mbretërisë së Bashkuar vepron në veri të Kosovës
me armatim të rënd edhe është një jashtëzakonisht i dobishëm në këtë fazë të pra të zhvillimeve në Kosovë. Pra reagimi i leadershipit sëm këtë fazë të ministrit jashtëm Vučić është mase i pritur, nga se dihet ignoranca e tyre skajshme edhe pas zgjedhjeve vazhdon, edhe sidomos ata që humbën me rastin e Banskës, dhe si është akti terrorist, që asesin nuk po këndelen nga ajo, edhe po vazhdojnë me kënaqësi të mbajnë prezencën në kufijtë e Kosovës, por edhe me forcat paramilitare gjithandej, me qëllim që akoma të mbajnë në tension, por vetëdijshëm se një mbështetje e tillë është me rëndësi qendrore për zhvillimet jo vetëm në Kosovë, por për te asaj edhe në rajon, pasi zoti Kamerun përmendi edhe rajonin, edhe këtë pjesë, them ashtu, akoma fragjile të krahut të NATO-s, i cili pra batani perëndimor, i cili akoma nuk ka në them në antarësi, edhe pse Bosnia Hercegovina, Serbia është pretendent për pas, Bosnia Hercegovina në një fazë para asaj, por edhe pritja që ne të hyjmë në këtë fazë shumë të rëndësishme, por gjithsesi duhet menduar që na të bëjmë punën me qëllim që sankcionet ta heqen, mandej i dhanë kjo fazë shumë e pritur e një partneri ka së fuqishëm. Në e qartë, në e qartë. Ndërko, sot në Serbi kemi një deklarat nga Miloš Vučević, ministri i mbrojtjes për sëri në detyr, por që pritet të jetë zëvëndës kryeministër bashkë me Ivica Dačić në qeverinë e re të kryesuar me mandat jo të plot nga Ana Brnabić. Dhe bëj fjalë pikërisht për rikthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak, që fillimisht mund të jetë 4 muaj, por nuk dihet se si do të shkojë më vonë. Dhe në fakt, zyrtarët serb po citojnë ndryshimet në situatën, qoftë rajonale, evropiane, globale, për një vendim të tillë. Duket si kërcënuese marrja një vendimi të tillë? Ata Serbia në realitet po ballafaqohet me probleme të shumta të çështjeve të sektorit sigurisë, më pas në aspektin e burimeve njerëzore. Ata sa i kanë pra pjesën aktive të forcave armatosura 30.000 ata fare, nuk i kanë as 20.000. Mandej ato pretendimet e tyre që forcat speciale, qoftë policisë, forcat armatosura edhe gjendarmerisë si të rrisin nga 1.500 në 5.000, akoma si adajen nga se nuk kanë kuadra pra atë profileve që fare kërkohen. Për këtë arsye, këtimin në një shërbim detyrueshëm ashtu, apo në të rekrutimit, mendoj se mund të ta ndalin këtë edhe largim nga forcat armatosura, por njëkohësisht edhe mundësinë të ngrisin kapacitetet në ato çfarë i kanë të deklaruara, a që akoma si kanë. E kuptoj, e kuptoj. Edhe normal që edhe ajo do të jetë kërcënuese nga sa ata kanë vënë, nëse s'kanë kapacitete njerëzore, kanë marrë armatime dhe pajisje në Tharakin të e burimit ndryshme, pasi që janë në partneritetin në neutralitet në sperendimit edhe lindjes, ata armatosën gjithandej edhe kanë da mjetë enorme dhe në pajisë me mjetë, por ato mjetë duhet të kene ekipajët edhe të shërbenjë pra njerëzit profileve të specializuara, por që akoma nuk i kanë. Ne kuptoj, ne kuptoj. Por ndërkohë, po ndodhin disa zhvillime në Serbi që në fakt për të gjitha ata që kanë jetuar në ish Jugoslavi, po në veçanti ata që kanë pasur punë me Beogradin dhe me shërbimet sekrete të Serbisë, ngjallin, ringjallin kujtime shumë të këqija. Dhe në fakt, ajo që ka ndodhur është i vetmi politikan serb, i cili ka guxuar të dënoj publikisht krimet e kryera nga serbët në Kosovë, që ka guxuar të shkoj në Prekaz dhe të vizitoj atje varrezat e jasharajve, të flas, të nxjerr një video në rrjetet sociale pikërisht për këtë. Ajo që ka ndodhur me të është pak, ndoshta pak orë, pasi ai ka ripostuar videon, është zhdukur që mbrëm dje pas dite vonë në fakt, dhe sot pas dite merret vesh që ai gjendet në spitalin ushtarak në Beograd, është atje i rrethuar nga bija serbe, shërbimi sekret i Serbisë dhe nga policia e Serbisë, ndërkohë që grua së tij nuk i lejohet as ta shohë as ta takoj dhe që askush nuk i thot se çfarë ka ndodhur me të. Bëhet fjalë po. Bëhet fjalë pikërisht për Nikola Sandulović. A është ke sajtuar, a? Nikola Sandulović.
Ai është kështrajtua, pra rënd fizikisht dhe psikikisht nga BIA, në shërbimi sekret apo inteligencës kombëtare sërbe, por edhe nga policia, kështu që e vetëmi vend që ka, të them ashtu, një lloj profilizimi të kuadra që kanë pak me besueshmëri është spitali është Rak apo VMA, si e quajnë, edhe ai është përkohësisht aty në masat rrepta të sigurisë për krejt ato që bonin ndërime pra familjes apo jasharajve në prekaz, por edhe deklaratat e tija që në vinin ndesh me politikën aktuale sërbes të masë për... E kuptoj. Në fakt, zoti Ibishin, unë do doja që të shikojmë bashkë një deklarat, të themi një përgjigje ndaj pyetjeve tona që ka marrë sot nga Çedomir Stojković, pikërisht për rastin e Sandulović, dhe të rikthehemi ta diskutojmë edhe pak bashkë në kuptimin e përpjekjeve që bëhen për të pasur një komunikim normal midis shqiptarëve dhe serbëve dhe çfarë ndodh me ata serb të cilët përpiqen ta bëjnë këtë. E ndjekim pak çfarë thot avokati dhe e diskutojmë bashkë. Related to Mr. Nikola Sandulović, I can give... Lidhur me situatën e Nikola Sandulović, sipas informacioneve më të fundit që kam, ai ndodhet në spital. Ditën e djeshme është marrë nga forcat e sigurisë serbe dhe është dërguar në një vendodhje të panjohur. Kjo sipas deklaratës së bashkëshortes së tij. Pasaj ajo nuk e kishte idenë se ku ndodhej. Ai bëri një postim në rrjetin social X, pasi bëri omazhe për shqiptarët e Kosovës së vrarë në luftë, më saktë për anëtarët e familjes Jashari në 1998. Menjëherë pas kësaj në mediat serbe u zhvillua një fushat me gjuhë rrëtie kundër tij, nga portalet serbe dhe media e gjerë. Fix një minut pasi mediat e regjimit nisën gjuhën e urrëties kundër tij për postimin e bërë në platformën X, ai u mor nga forcat serbe të sigurisë. Bashkëshorti i tij tregoi se humbi kontaktet me të menjëherë pas këtij momenti dhe nuk e di se çfarë mund t'i ketë ndodhur. Gjatë gjithë natës policia serbe nuk e ka informuar gruan se ku ndodhej apo se çfarë po bënte dhe në çfarë gjendje ishte, si dhe pse ai ishte ndaluar. Këtë mëngjes ajo ishte përsëri në polici dhe policia i dha informacion se burri i saj ishte në spitalin ushtarak me disa probleme shëndetësore. Nën kujdesin intensiv. Sipas saj, ai ishte i rrethuar me forca sigurie, polici dhe shërbim inteligjent. Ne realisht nuk e dim se çfarë po ndodh këtu, por nuk mund të jetë rastësi që ai është marrë menjëherë pas postimit të tij në median sociale. Zoti Bishi, ajo që kuptojmë nga ajo që thot Stojković është pikërisht kjo, nuk edhe fjalia që të paktën mua më bëri shumë përshtypje. Nuk e dim çfarë po ndodh këtu. Praktikisht çfarë po ndodh tani në Serbi? Pse është ky reagim kaq egër, kaq ashpër? Duket si në ato situatat kur dikujt i rrezikohet pushteti realisht. Shqoni, Serbia është diçka veçantë, baza autoritare. Po, apushit që vendos, kur dikush duhet të arrestohet, së mështë për këtyre figurave, qofshin që janë lartë politikën e ti, apo që janë nga opozita. Pra, ajtë direkt i lidhur, tash asni shërbim inteligent kombëtar, nuk ka autorizime ekzekutive. Ndërsa Serbi, po, ata kanë marrë nga policia, nga njësia speciale, pra një grup dveçant, apo një njësit dveçant, i cili vepron kuadër në urdhrat e BIA-s. Edhe deri sa ishte Aleksandr Vulin, kriminali dhe i dëtori i botës sërbe, tash senator për Republika Srpska, a e bëri këtë dhe tash BIA me këtë njësit pra special të policisë sërbe, areson kënë të danë edhe mundet me masat të fshesha të mbaj ashtu së farë e në autorizimet pra polisore, pasi që dhije që shërbimet inteligjence nuk kanë autorizime ekzekutive, ata nuk prezentohen, as nuk kanë drejt arrestja për përdorimit forcë, vetëm rast të skajshme kur duhet të vetëmbrohen. Por ata për duke shfryzuar këtë njësit që vullimje futi brenda BIA-s, atëherë ju kanë e drejta edhe këta i luftojnë këtë donë së dhe mos armikun e brendshëm, por edhe të tjertë me qëllim që opinionit, mi po kjo ka marrë për masa shqesuese edhe në Serbi, së mos të opozita, por edhe të analistës si kur që ishte zoti Stojković. Ne kuptoj. Zoti Ibishi, faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit shumë. Respektu me të mira. Faleminderit.
Mishtemi isha me Nureddin Ibishin, është ekspert i sigurisë, ekspert i njohur i sigurisë në Prishtinë dhe diskutuam një numër çështjesh. Që nga vizita e sekretarit të jashtëm britanik në Prishtinë, kërkesa e Kosovës për të bërë antare NATO, sigurisht duke filluar me Partneritetin për Paqe ose PFP siç quhet në anglisht dhe deri tek ajo që po ndodh në Serbi dhe me zhdukjen e politikanit serb Nikola Sandulovic, i cili sot pasdite u mor vesh që gjendet në spitalin ushtarak në Beograd, sigurisht i keq trajtuar dhe në kujdes intensiv. Ndërkohë ne do të vazhdojmë të rrim edhe pak në Kosovë, aty ku vazhdojmë diskutimet dhe debatet, nëse këtë vit në pranverë do të kemi zgjedhje të parakoshme parlamentare. Ka folur Xhavit Haliti, është deputeti PDK-s, deputet veteran, një nga njerëzit e rëndësishëm, shumë të rëndësishëm në fakt, Partisë Demokratike të Kosovës pikërisht për këtë, dhe ai thotë që zgjedhje mund të ketë nëse do Albin Kurti. E ndjekim. Unë jam dakord me gjitha ato që i ka renditur Zoti Krasnishi sa i përket metave të qeverisje, situatës që kemi qoftë politike, qoftë ekonomike, qoftë raportet me ndërkontart, por mendoj që kjo varet shumë nga vetëvendosja, a do të shkojmë ne në zgjedhje apo jo. Mendoj që edhe Albini nuk është qaq naiv sa të dorëzohet në kuptimin asaj me idenë e humsit, ose me zhurmën që e bëjmë ne si opozitë, që Albini është humbës, nuk është i përgjegjshëm. Por ai e ka një formulë të vetën, formulën e nacionalizmit, formulën e njeriu të fortë, të politikanit të fortë, që përballet me gjithçka. Dhe një lajmë i mirë për ushtrinë shqiptare. Shtetet e Bashkuara i kanë dhuruar 2 helikopter Black Hawk. Ndike materiali. Forcave të armatosura shqiptare do e shtojnë edhe 2 helikopter amerikan, Black Hawk. Për ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi, ky është një investim i madh për Shqipërinë, falë edhe bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky lajm i shumë pritur për këtë fillim vit, në bashkëpunim me partnerin dhe aliatin ton strategjik SBA, është një shenjë qartë se vendi ynë po investon në forcën dhe sigurinë e tij, duke e bërë Shqipërinë një vend më të sigurt dhe të përgatitur për sfidat e ardhshme. Helikopterët pritet të mbrinë në Shqipëri në fund të muajit janar. Helikopteri Black Hawk përdoret për të ofruar dhe nxjerr trupa ose për evakuim të viktimave, apo për të ofruar furnizime kritike gjatë fatkeqësive natyrore, si dhe të kryejë misione si zjarfikës ajror dhe patrullues kufitar. Kemi edhe një lajmë të mirë, për, jo vetëm për Shqiprin, por edhe për qytetarët e Kosovës, që u thojnë vazhdimisht në Shqipri, qoftë për pushime më të shkurtra, qoftë për pushime më të gjata, qoftë thjesht për të pirë një kafe në Tiranë, dhe duhet të kalojnë nga Fushkruja. Lajmi mirë vjen nga zëvendës kryeministria Belinda Balluku, njëkohësisht ministre e infrastrukturës, e cila thotë se pjesa Thuman Kashar do të hapet në Qershor dhe sigurisht do të mënjanohet trafiku i Fushkrujës. Segmenti rrugor Thuman Kashar, pjesë e korridorit blu, pritet që të hapet për qarkullim në Qershor të këtij viti. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku, një herë është ministre e infrastrukturës, inspektoi punimet në kantier ku tashmë ka nisur procesi asfaltimit. Aksi me një gjatësi prej 21.5 kilometrash do të lehtësoj ndjeshëm lëvizjen e automjeteve në një prej zonave me fluksin më të dendur të qarkullimit. Do të kemi dorëzimin e këtij kantieri në Qershor 2024 së bashku me tunelin e Llogaras, për t'i dhënë mundësi kështu të gjithë turistëve dhe të gjithë vizitorëve shqiptarë që kthehen atë dhe unë atyre për të lëvizur sa më lehtë brenda territorit tonë. Dhe nga ana tjetër mos harrojmë që ky është një korridor i cili ndërlidh Shqipërinë edhe me shtetet fqinjë. Autostrada do të jetë e tipit A dhe shpejtësia e lejuar mbi 130 km në orë. Gjithashtu ndihemi mirë për këtë projekt sepse kjo është një autostradë e kategorisë A,
me një gjërësirë 11.75, e cila do të ketë dy korsi shpejtësie, një korsi të 3 metra emergjence, pra korsi e plot emergjence, dhe pastaj ka edhe një pjesë të bankinës. Zëvendës kryeministri a tha se puna po ecën me ritme edhe për segmentet e tjerë të kësaj autostrade. Segmenti vazhdues i Thuman Kasharit, pra Kashar Lekaj, tashmë është përmbyllur gara, është pallur fitusi, jemi në pjesën e negocimit kontratës, dhe më pas e njëjta ndodh edhe me segmentin që fillon nga Lekaj deri në Fier. Unë kujtoj të gjithë për rusit e autostradave që këto autostrada do të shoqërohen nga rrugë dytësore, të cilat janë superstrada dhe nuk do të ketë pagesë për ato rrugë. Korridori blu nga Miloti në Fier ka një gjatësi totale prej 114 km dhe është një aks me shumë rëndësi për lidhjen e Shqipërisë me vendet e rajonit. Ndërkohë edhe në profesionin tonë të gazetarit, ndodhin çuditërat, të cilat sigurisht bëhen pastaj virale gjithkund. Dhe kjo ka ndodhur me një gazetare izraelite, do të shohim tani foton, e cila është në studio duke dhënë lajmet me pistolet në brez. Bëhet fjalë pikërisht për Lital Shemesh, kështu quhet gazetaria izraelite, është prezantuese në kanalin 14 në Izrael. Është bërë pikërisht virale për këtë pistolet, duke si Glock, një pistolet Glock që ajo e mban në brez, dhe pasi është bërë virale, ajo vetë ka dhënë një shpjegim dhe ka thënë që e ka bërë këtë pas asaj që ndodhi më 7 tetor, rikujtojmë 1200 izraelit, përfshi edhe gra dhe fmi, u vran nga forcat e Hamasit në jug të Izraelit, dhe thotë se e mban pikërisht pas 7 tetorit për vetë mbrojtje. Sigurisht që deklarata dhe qëndrimet në lidhje me një gazetare moderatore e cila rrinë në studio dhe jep lajmet me pistolet në brez kanë qënë të ndryshme. Ka pasur nga ata që e kanë bështetur, po sigurisht ka pasur dhe nga ata që kanë qënë kundër një le temi pistolete në studio. Duket në fakt është nga ato çudirat që i shohim në këto kohë krizash në Evropë po edhe në botë. Pra që nga Rusi, Ukrainë, konflikti që vazhdon deri tek ai në lindjen e mesme midis Izraelit dhe Hamasit. Dhe ky është edhe informacioni i fundit që kemi për sot. Unë do t'ju lënë në shoqërinë e kolegës Jeta Kasemi me Virtual Wars, ku do të keni më shumë informacione edhe për ngjarje dhe pamje, video dhe foto tilla të cilat bëhen virale, por sigurisht edhe informacione të tjera. Ndërkohë bashkë do të shihemi nesër, por ju vazhdoni të qëndroni me ABC News, në radio, në televizion dhe në platformën tonë abcnews.al, të cilën po e shihni ndërkohë në ekran. Bashkë do të shihemi nesër. Miru pafshim deri atëherë.